Normalisht me Tiranën është ndeshje shumë e vështirë. Jemi stërvit çdo ditë me maksimumin e ritmit. Normalisht duke pas parasysh edhe pozitat që kemi në tabelën e klasifikimit, është një ndeshje që kërkohet ta fitojmë. Njësia është e mirë hiç, sepse ta shohësh zhvendin vetin vendin e fundit nuk është gjë e mirë. Megjithatë, ajo që duhet ta shoh është se çdo ndeshje që kemi luajtur kemi kënd barabar, bile edhe superior ka shikon ndeshëtorëve, por vështirë se nuk kemi arritur të fitojmë, ndoshta edhe për çështje fatit, por edhe ana psikologjike s'ka kënë e mirë. Por normalisht duhet i hedhim mbrapa të gjitha ata që kanë kalu dhe të fillojmë që nga ndeshja e nesërm të ecim përpara, sepse kampionati është shumë i gjatë, janë 17 ndeshje për të luajtur, janë 51 pikë në lojë, kështu që ne do vazhdojmë të ecim, punojmë të ecim përpara dhe të arrijmë sa më tepër fitore, mundësisht që nesër. Unë mendoj që më tepër është ana psikologjike ajo që ka ngarkuar dhe sulmuesit për me shënuar gola, por ashtu siç e thotë ju, sulmi dhe mbrojtja e një ekipit është një, ashtu siç sulmojmë gjithë, mbrojmë edhe gjithë, kështu që nuk është faji vetëm e atyre, gjithsesi i them edhe kam thënë përpara që është edhe çështje e fatit. Thash ajo që duhet këto momente, ana psikologjike, dhe të jenë qetë para ndeshjes, sigurisht në hapin maksimumin në fushën e lojës, të fitojmë dy luftimet, fitojmë topin e parë, e dim se çfarë pikë është forta ka Tirana, kështu që nesër mendoj që kushdo që shënoi gol sulmi, mbrojtja apo mes fushës, ne na duhet fitore, kështu që nuk do i vë sulmuesit për përgjegjësitë. Unë mendoj që ka ardhur koha që ne të fitojmë, ka ardhur koha sepse me lojnat që djemë të kanë bo, kanë merituar shumë më tepër. Prandaj them ka kënë edhe çështje fati, çështje edhe eksperiencë, janë momente që presioni është i madh, por unë e di që këta djemë kanë përballu presione shumë herë më të mëdha, kështu që jam i bindur të kthesha nesër punë të jashtë. Po është e mirë, gjithë lojtarët janë të gatshëm për ndeshjen e nesërme, edhe shpresoj dhe mendoj të bëjmë atë që dim të bëjmë më mirë. Po mund të ketë një gjatë vogël, por gjithsesi unë e quaj ekipin e kompletuar, pavarësisht se deri në sekondën e fundit të mbylljes së merkatos ne mund të bëjmë edhe një lëvizje tjetër, por e shoh ekipin të kompletuar, thjesht na duhet pak më tepër qetësi për ta përballuar këtë presion që jemi për momentin dhe them që do të dalim. Nga pozita që jemi, ne kërkojmë vetëm fitoren, jo vetëm këtë ndeshje, po çdo ndeshje. Për ne është si finale. Edhe kjo ndeshje ne na gjend me kontingjent plot. Edhe shpresojmë të marrim maksimumin për fitoren. Të them drejtën, nuk kanë funksionuar vetëm rezultatet, pasi çdo njeri që ka parë ndeshjet, ka parë që është një Teut agresive, me cilësi, ka bërë pothuajse më mirë se kundërshtari çdo ndeshje, por kjo nuk ka mjaftuar për rezultatin. Shpresojmë këtë fazë të rikthehemi të rezultatet dhe të vazhdojmë me curinë e mirë pozitive. Edhe me merkaton e janarit, besoj që janë rregulluar shumë gjëra që kemi pas probleme në dy fazat e mëparshme. Edhe shpresoj në këtë gjë. Kupton se siç e thash dhe më parë, kontingjenti është plotësuar dhe mund t'i bëj ballë çdo lloj situate. Edhe shpresojmë te fitoria, aty e kemi përqendrimin.